Emria ka ardhë? Këtët më të... Qo se ka pytje... Ja, loj që të është lirë. Vesh për ty, pro. Urime kreministë. Ej, me tetin. Vesh një bakalutja që jesëm kjerë katë njëse. Këto zgjedhje ne konsiderojmë tepër të rëndësishme për fitoren e qytetarit. I konsiderojmë pashtu shumë të rëndësishme për programet edhe projektet tona të zhvillimit ekonomik dhe të prosperitetit të Kosovës, për ndryshimet që duhet bënë qeverisjen më të mirë të vendit edhe në forcimin e shtetit ligjor. Ne do të bëjmë përpjekje maksimale që zgjedhjet të jenë të rregullta, që të zhvillohen në mënyrë të mirëfillt, që të jenë mbikëqyrura dhe të vëzhguara mirë, dhe që rezultatet e zgjedhjeve të jenë ato që burojnë nga vullneti i çdo qytetari në çdo cep të Kosovës. Hymë në këto zgjedhje me bindje të plotë se Lidhja Demokratike do të jetë fituese të zgjedhjeve dhe se ne në mëngjesin e 9 qershorit do të fillojmë punën për themelimin e kabinetit qeveritar, i cili do ta qeverisë Kosovën jo vetëm për 4 vite të ardhshme, po edhe për më gjatë, sepse programi ynë qeverisë është një program afatgjatë, i cili siguron stabilitet, siguron prosperitet dhe siguron qeverisje të mirë të vendit. Rasti tjetër mund me qenë me pi kafe për fitore.